Dëshirat e juaja kanë shumë rëndësi. E nga njëherë, dëshirat e tjetër kujt kanë prioritet. Merë një kredi personale deri në 15.000 euro nga Raiffeisen Bank me fleksi limit me 2 paga dhe 0% shpenzime administrative, si dhe mundësim fantastike që të fitoni një Volkswagen Polo 2010 me çdo aplikim të suksesshëm. Bëhuni pjesë e bankës më të suksesshme në Kosovë. Raiffeisen Bank, jeto më mirë.